Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić qëndroi dje në një vizitë zyrtare në Turqi, ku u prit nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan në kryeqytetin Ankara. Nga takimi në Turqi, Vučić ka ndarë pamje që tregojnë momentet e pritjes zyrtare që i është bërë atij në pallatin presidencial. Aty, sipas videos që ka ndarë presidenti serb, shihet se ai është pritur me darkë e muzikë. Ndryshe, takimi mes Vučić dhe Erdogan përfshiu diskutime mbi marrëdhënie dypalëshe midis Serbisë dhe Turqisë, si dhe çështje të bashkëpunimit ekonomik dhe politik. Mirënjohës ndaj miku tim të dashur, presidentit Erdogan, për mikpritjen e jashtëzakonshme e cila është e vështirë të përjetohet kudo në botë, ka shkruar Vučić bashkëngjitur videos. Këngëtarja shqiptare me famë botërore Dua Lipa ka surprizuar patriotët e saj pasi ka folur shqip në një intervistë në rubrikën Çfarë ka në çantën time të revistës së famshme Vogue. Dua ka thënë një fjali në shqip e cila ka tingëlluar shumë bukur. Hey Vogue, unë jam Dua Lipa, edhe që çka kena në çantë sot, tha këngëtarja. Edhe pse intervista ishte e gjitha në anglisht, mbetet për t'u përgëzuar që artistja kosovare gjeti momentin të nxjerrë në pa origjinën e saj. Mirë, po nuk është hera e parë për të flasë në mediat e huaja në gjuhën shqipe. Më parë, ajo uroi Shqipërinë për pavarësinë e saj me anë të një postimi në Instagram. Ajo ndau vargje nga himni kombëtar, të shoqëruara me një imazh të simbolit të shqiponjës. Një këmbë, një flamur, ka shkruar Lipa, shoqëruar me vargjet, rreth flamurit të përbashkët me një dëshirë e një qëllim, të gjithë ati duke ju betuar të lidhin besën për shpëtim. Prej lufte veç ai largohet, që është lindur tradhtor, kush është burr nuk friksohet, po vdes si një dëshmor.